Përshëndetje nxënës të dashur, shpresoj se jeni mirë. Sot për ju kam përgatitur një njësi mësimore në lëndën e gjuhës shqipe. Do punoj me librat e leximit 4, hapni librat faqe 126. Do bëjmë përpunimin e poezisë Fjala është e vogël shumë. Rezultatet e pritura për njësi janë: tregon përmbajtjen e poezisë, kupton rëndësinë dhe peshën që mund të ketë fjala, dallon strofën dhe llojet e saj. Fjala. A më thuani se si formohet fjala? Po, formohet me anë të rrokjeve. Po çfarë dim tjetër për fjalën? Është e vogël. E ashpër. Po pra, ndonjëherë është edhe e ashpër, por ju mos e zgjedhni të përdorni fjalë të ashpra ndaj të tjerëve. Nganjëherë është edhe mjalt. Po pra, përdorni fjalë të cilat janë të ëmbla për të tjerat. Fjala. Fjala është një vlerë e veçantë e cila përdoret për të komunikuar mes njerëzish. Nuk thuhet më kot. Fjala edhe gurin e shpon. Pra, sot do flasim për poezinë Fjala është e vogël shumë. Çfarë do bëjmë? I merrni lapsat në duar, do nënvizoni fjalët e panjohura dhe njëkohësisht do më ndëgjoni se si do e lexoj. Më pas do bëjmë pyetje rreth asaj që e lexova. Fjala është e vogël shumë. Fjala është e vogël shumë, disa shkronja, disa rrokje. Ajo rrjedh si mjalt e qumsht midis miqve, midis shokëve. Fjala është e vogël shumë, dhe e ashpër dhe e brisht. I ngre valët për qeshkum, kur vërsulet mbi armiqt. Fjala është e vogël shumë, të ëmbëlson avret si plumb. Fjala është si një urë që lidh brigje e një lum. Poezi nga Odise Grillo. Do e shohim se cilat janë fjalë të panjohura? Ka menduar që fjalët të cilat ju nuk i keni kuptuar është fjala e brisht. Në këtë rast është e dobët. Dhe për qeshkum, që ka valë të shkumzuar. Do bëjmë pyetje rreth asaj që dëgjuat dhe do e shohim se sa e keni kuptuar poezinë. Çfarë bën fjalën sipas poetit Odise Grillo? A më thuani vallë, çfarë bën fjalën? Autori paraqet aq bukur në vargjet e para sa që thot formohet me shkronja dhe me rrokje. Si rrjedh ajo midis miqve, midis shokëve? Pra rrjedh sikur mjalt e qumsht, pra është e ëmbël, është e dashur për miq dhe shok. Çfarë është ajo kur vërsulet ndaj armiqve? Siç e tham, është e brisht, është e ashpër për armiqt. Do mësojmë më shumë, do flasim për strofën. Çfarë dim për strofën? A më thuani vallë se si krijohet strofa? Po pra, krijohet me vargje. Vargjet. Në këtë rast, ne do i mësojmë 2 lloje të strofave, pra kemi distiku apo 2 vargshe. A ka kjo poezi 2 varshin? Ta dëgjoj? Jo pra. Ka 4-ën, apo ndryshe? 4 vargshen. Do bëjmë pyetje rreth poezisë. A më thuani vallë, se sa strofa ka kjo poezi? Ta dëgjoj? Ka 3 strofa. Po më thuani, strofa, sa vargje ka? Në këtë rast, tek poezia Fjala është e vogël shumë? Ka 4 vargje pra, ka 4-ën brenda strofës. Do flasim pak për autorin dhe jetën e tij. Odise Grillo pra lindi në vitin 1933 dhe vdiq në vitin 2003. Lindi në fshatin Vuno të Himarës, ka mbaruar studimet për gjuhë dhe letërsi shqipe, ka punuar profesor në fakultet dhe gazetar e redaktor. Është autori një numër të madh të librave, poezive, tregimeve e prallave për fëmijë, si Kush e ka kapuqin, Pse ashtu e pse kështu, Mullkuqja e fëmirisë e të tjera. Po ashtu dhe ka bërë përshtatjen për fëmijë për të disa veprave të njohura letrare botërore.
dhe të letërsisë sonë. Në fund, mos harrojmë detyrat e shtëpisë. Puno pyetjet në fletore nga libri i leximit 4 në faqen 127. Shpjego në fletore kuptimin e vargjeve. Fjala është si një urë që lidh brigje e një lum. Nxënës të dashur, faleminderit për vëmendjen tuaj. Shihemi në orën tjetër.